Ja ku jemi zonja zotri, nuk e di se çka ka kjo muzika e veriut, po është elektrizuese. Gura popullore, një tjetër e diell totalisht për të ndarë me ju dhe do të rritë shkon për Burreli. Jemi shkrirë më në fund në hartën ton tek legjendat e veriut. Ja dhe kemi me gurën rethin e matit dhe në Burrel. Tani do e pysim pak zotri një dy kuriozitete se nuk e di, unë kam betur e mrekuluar nga performansa jote dhe veçanëri se duke që e bëje me zemër. Dhe gjo, kur ti zotri e në verë, shoku e në verë. Në fakt, e në verë si kemi bëjemrin? Kurti. E në verë Kurti një do të rëgjitë sepse ishte virtuos. Bash me orkestrën, bash me trupën. Pa e qëra si prese, kur ti bërë për vete një korçare dokë si në vina shtylla, imagino ta njëse si bënd ti. Ma bëdhe qika të se që... Kam gjaku në amën. Ka gjaku në amën, përsi? Bëdhe njëra të një gjëk shtu pra se t'pysi në vina, se si e bënd... Qa dhe fysin e vine, qa dhe fysin? Ja, zhjo më tepër, vetëm nuk e di, ke vlerësimin ti maksimal të gjithë pa diskutim dhe ja me bindur që sot do kemi një super gurra populare, apo jo? Sot do e t'inga to për të ndjekur. Falemderit gjithë dhe këshu që ne pa u mërko ecim në tryezën tonë dhe në përdozon e vina mi që kanë ardhur e nga sot me ne. Dhe në fakt, po e njës prezentimin me kraun tim të djatë pozicionuar këtu në tavolinën e gurës, Artan Kurti, knajsi për shëndetje. Me kontributin që ka të në përkulturën, folklorin e Burreli, rethit matë, pa diskutim që jeni bërë një nga trashëgimtarët e traditës e kësaj zone. Knajsi të të kemi në studio. Gjithashtu me ne është edhe Sokol Meta, drejtori qëndrës kulturore të artit dhe të muzikës Bashkia Matë. Një nga promovuesit më pasionant të artit të këti rethi. Faleminderit. Dhe kam lënë ëmbëlsirën për në fund. Kjo është zysha ime dhe Elias. Ajde Elias të unë. Me vërtet. Se është zysha ime. Tani, ndërko që prezentojnë e vina, unë dhe themë që është zysha jo. Është Gjevri Evata, është një nga misionet e gurës për diskutim të njemi më nga afrë, ma ata artistë që i kanë falur shpirtin folklorit të vëndit tonë. Lërave të vërteta të traditës shqiptare, ndaj një dojtë o kite shkonë për diskutim për Gjevri Evata. Është mësuese, me vërte, është mësuese në Burrel, pra ndaj të mëzysha jo, dhe gjatë kohës që interpretoj, më të regon të pak prej ardhjen e pjestarve të grupit. Të janë shumë familje brënda, po për të kuptuar ne sa të theda janë rënjët, që edhe ata që bëjnë sot muzikë moderne, e kanë për shumë një gjegja këtu. Për shumë, zotria këtu. Bajron. Më thoni ju, gjegjaj i kujt është nga ta që bënë muzikë të bukur dhe të fort sot në Shqipëri. Se dini? Të muzikës moderne, kujt? E, për shumë, nga regjia që janë në zgjuar, dhe që zdi gjë, po që janë verjor, dhe ata më thonë që është gjegjaj El Gidotës. Që shumë, se në kjo? Rof, parendiri. Kjo ndohë se... Aji e vaj Nikun që i bje baterit. Ja, tani i ditë gjitha, që që në vina futë ka një gjitha. Ja, shaku i ka rënjët edhe muzika moderne, do me thënë, në pa njësur nga i gjiri traditës nuk dalin. Shkemi si bërënjë edhe pa muzikën përpëllorë. Pa diskutim. O Manush, duhet them për orkestralin e parë, për shtypje që më bëri mua, duhet vetëm dy pytjet vogla. E para njëra i Bilbili, ishte mund tem që flauti nuk është gjë para ti. Bilbili, i kam parë nga televizori, po të buloje. E di ku ishte Bilbili? Urda? Bilbili, e di ku ishte? Bilbili ishte kërë dyti, dhe thërë. Jo, i treti, jo, i katri. Kërë kërë ishte Bilbili? Bëjtë që Bilbili? Zogut. Zogut, zogut. E. Ua. O ma ka e bëjtë gjithë të rëzuash, ha? E të e vetimit të bytë? Qatëra tjetër sërë? Se unë do dhe atë pystin pak tanin, për këtu ishtë një nga instrumentet më të radhë që është totalisht i zonës së Burrelit. Artan, bëjtë fjallë për, ju i thoni... Lauri. Lauri. Ma shpjego pak qa është kjo lauria. Pra, ajo është një instrument me tela, që i bjetë me harkë. Formën e përgjithshme e ka si lahuta, por është me tre tela. Dhe si thonë instrumentistët dhe muzikologët, ato regjistrohen dy telat e parë nga e majta në të njëjtin tonalitet, në të njëjtin notë, për shembull në sol, ndërsa një teli tjetër që mban dhe ison në fa. Dhe instrumentistët i bien herë njëri tel,
herë dy telave ose edhe herë të treve. Paktën këto e vënë në dukje edhe etnomuzikologët si duke filluar nga Ramadan Sokoli e më pas. Po kjo është totalisht e zonës së Burrelit. Momentalisht përdoret vetëm nga orkestrina dhe instrumentistët në krahinën e matit. Faktikisht duhet këtë pas një shtrirje më të gjerë. I referojmë prapë Ramadan Sokoli që ai ka vurë që në zonën e Pukës, këngët e dashurisë i kanë titulluar këngë laurie. Dhe tani nuk e dim, domethënë sepse shpeshherë ka Lauresha kjo që shpeshherë janë dyzuar, domethënë Lauresha e mori emrin nga Lauria apo Lauria nga Lauresha. Ti në Crown ton të majtë ke një Lauresh. Kam një Lauresh. Kështu që në rregull. Ta gjej vetëm pak si bën ajo podcast mundësi, sa e di që është e vështirë, vetëm një sekond. Lauria. Lauria ta shohim një sekond sepse ajo na bën vallë Giulio, bën një vallë grave. Nëse ka mundësi do të bëj një pyetje për Artanin, specifikisht në çfarë këngësh është përdorur? Po themi është instrument që shoqëron nusën kur del nga shtëpia, këngë tripnie, si është konceptuar? Atëherë ky instrument, ashtu si edhe çiftelia, kanë shoqëruar kryesisht këngët e epikës historike, por edhe lirikat. Normalisht në për ahengjit, sepse dikur ato bëheshin në përdhoma dhe jo në ambjendet hapur si bëjmë ne sot në përobore, kishin akustikën e bollshme për një dhomë, edhe kështu këto janë kryesisht, domethënë kryesisht këngët e epikës historike dhe lirika. Me leje ku e kam kamerën. Edhe në një vomë këtu. Ashtu, unë me leje atë instrumentin do doja të merja në shtëpinë time se zyrtarisht dua ta mësoj. Ne kemi ndër fraz situatën se me Helios dhe me maestrin. Me Heliosin ta bëjmë një gëzuar me që kemi nisur me super atmosferë. Dhe bëjmë një gëzuar me birën Kaun që i qëndron më mirë se sa askush tjetër edhe traditës, duke qënë se është një nga to bira që në vjen, në fakt fisi Kaun, është një nga fiset më të vjetra që në epokën e epirit, kështu që qëndroj me birën Kaun që edhe sot e kësaj dite përçon traditën duke produar birën në mënyrë artizanale dhe ja të ke kemi në tryezën e çdo shqiptari. Gëzuar me birë Kaun dhe mirë se në erdhët në gura populore. Dhe mbajmë gjallë atmosferën me lot bukën të i gatue me Jola Muça. Ndjekim bashkë. E ka të nëbashkojt edhe zysha jo në tryezës, zysh. Ja ta shiojmë të muzikë të mrekullushme. Ka ani se bjeshka me uzitu Nanë mojë, nanë mojë, ka anisë qyqa me vajtue, nanë mojë. Nanë mojë, nanë mojë, ka njësë krojë me ushterue, nanë mojë. Nanë mojë, nanë mojë, prita burin larkë harue, nanë mojë, nanë mojë, nanë mojë, prita. Une, prita.
Ishte Jola Munça shoqëruar gjithashtu nga Xhevrije Vata dhe Denisa Mera, na ka futur të gjithë në mendime realisht, na ka sjell një lloj ndjenje. Histori ka kjo këngë. Kisha unë një diçka? Po. Më bëri shumë përshtypje. Melusi i kësaj këngëtare e ndërthur me ëmbëlsinë e zërit të saj. Shumë karakteristikë. Dhe me dëshirën më të madhe e ftoj këngëtare në studion time ti bëj një dhurat një këngë falas. Ua, maestro kjo sfit e hapur. Super. Qa histori ka kjo këngë? Ta nëse kujtim, nuk e di se është... Kjo është futet të këngët e Kurbetit, Mërgimit, pra djali që ka vdekur lart shtëpis. Shumë e rëmë, shumë e fort. Dhe dhe se teksoj që folklori ashtu si shta dhe mjeshtri, është folklori madhët është shumë i pasur. Kryesisht, ne nga kanë betur shumë lirika, si që janë ato këngët e dashuris, këngët e dasmës, mërgimit, një nullat. Nga kritikojnë një qikë për këngët historike, që kemi mangësi, por ajo kuptohet, sëpse ne jemi një krahin që nga historie e kaluar jemi klasifikuar pak si reakcionar për arsyet mretit edhe të disa figurave që nuk kanë qenë pëlqyer dhe ka funksionu censura dhe autocensura. Kështu që mësë shumëti ne kemi këngë, një kemi kënduar dashuris, këngët e dasmave, një nullat, vajet, këngët e fëmive, këto kanë qenë. Kjo ishte emocionuse, ishte... Unë do të kishe pak zhushë dhe se ka mundësi, do të drejtojë, po, kërkojmë pasë në tanë, po. Falë edhe ditë shka të desha të teksoj, se bisedu me mjeshtin këshu pak më mrapa, po i madhi Ramadan Sokoli, etnomuzikologu, e ka cilësuar matin si bunari folklorit. Bunari folklorit. Pavarësisht se ne nuk jemi nga ato që thrasim shumë, por me atë heshtjen tonë ne tregojmë që kemi vlera folklorike. Në fakt ne dy numra pam edhe mishi kokër këtu. Ça do të pyesë Zyshën? Do të pyes pak Zyshën, çfarë mendimi ke për Tallavan Zysha? Sot e kësaj dyte. Si e shikon muzikën shqiptare, folkun shqiptar, muzikën veriore të prodhuar, po themi nga gjeneratat e reja sot? Me të thënë drejtën unë jam tek folku, jam tek baza, tek muzika popullore, jo se s'me përqenë Tallavaja, me përqenë, por nuk është ta mamë folku, jo në Tallavaja. Në Tallavaja, dhe ti Tallavaja fare, do përdenë. Se, dhe në që kupti? Muzika turbo folku, du su Tallavaja, se nga bitë. Pa mi Tallavaja s'ka. Jo, mirë, okej, nese, ati i rritë. Sot në përdasma, për shumë, në zonat tuaja, respektojt 100% gjdo instrument folklorik, gjdo këng, apo kemi dhe nga këto telat e zemrës, nga këto rritëve? Jo, në shumë folku, dhe me thamë valja populore, por kemi dhe nga këto të rritë, e kanë qef, e kërcenë, ju pëlqenë, është rrimë që ju pëlqenë. Zysha, ne kemi këtu maestron, që tashme nuk është maestro i të djelës, po është maestro i shqiptarve. Maestro Armando. E mori këtë titull maestro i shqiptarve, nuk e di si do administroj, dhe shquhet që bën akapelat e gjithë Shqipërisë. Unë do doja që ajtë bëte një akapela të zonës e Burrelit, dhe ti Zysh më thuash që është në nivella i për qëndë dhe maestro i Burrelit, e merë titull i da përri. Plasito kabini, mola, line, line, hola, Lasito kabini, mola, line, line, hola. Mollën e desha, mollën e mora, line, line, hola. Hollën e deshat, mollën e mora, line, line, hola. Qjetu i bo, moj, qjetu i bo, në njët e mani. Maestro, e mora të zhuta, njët e mani dhe more. Që që maestro është dhe maestro i Burrelit për fëmijët. Po jo, pak më bon, do këndojmë një këngë, sinqerisht jam shumë i gëzuar dhe emocionuar, sepse do këndojmë me të gjithë këta artistë mrekullueshëm. Do të falenderoj Agron Male, kryetarin e bashkisë Burrelit, që realisht na ka mësuar dhe na ka ndihmuar, na ka asistuar. Ai është sot për arsye personale. Me Sokolin pak kemi njohur vite më përpara, në Akademinë e Arteve.
Dhe kur e mora në telefon që i thash që kemi gurën popullore, duam që të prezantojmë të gjithë ato folkun e trevës tuaj, traditat, u befasova sepse përgjigja ishte pozitive për ftesën, por në një kohë shumë të shkurtër ai mblodhi dhe organizoi të gjithë këta artistë mrekullueshëm. Tani pyetja që un kam për Sokolin, ore Sokol, po çaj ilaç që ke gjetur ti që i mban të gjithë këta bashkë? Do të jenë shërbet për vete. Un jam kur kam shkuar, për shembull, kur kam shkuar në ansambël që kam qenë në Valtar, un kam qenë më i vogël, këta janë gjithë pjesë, një pjesë janë e madhe, një pjesë janë më të vegjël. Ka, ka kombinim ose këtu ka breza, nga 70-20 më thotë. Ka gjithë mirë ky ansambël modest që ka harmonizimin midis brezave. Është gjë shumë e mirë dhe vlerësuar. Por që mos ta harrojmë mbrapa sepse ju i bëni edhe pyetjet pak si kështu tendencioze, unë duhet ta falenderoj me vërtet Top Media sepse është e dyta herë që incizojmë. Është e dyta herë që filmohemi dhe transmetojmë qoftë vetëm gurrën popullore, por edhe në 2015 në një emision tjetër që sapo kishim marrë nga Gjiro Kastra dhe e meritoni me vërtet një falënderim sinqer. Ky është vendi realisht i folklorit të vërtet. Po ka edhe diçka tjetër, se ka një kolon të pestë organizuar nga Elios. Ëngjit e tij çekan nga veriu dhe sot po e zbuloj. Sara Gjoka, Puka. Armela Shabi më thon Shkodër Laç nuk e di nga i vend atje. Anga të dyja. Edhe në kampanë. Edhe në Çiviri, kështu që na jeni domethënë keni kap kolonën, e keni kap nga brenda situatën. Nuk e ke idenë se çfarë. Më ka ngel Levina kështu, e cila kur na çon. Un po filloj anoj dhe un pak nga veriu, po kështu me lezet. Do ta zbuloj pastaj. Ndjekim një performancë vallë të lirë grash. Bravo. Levina, më falë pak, mos të vinë, stiva s'lëvjes. Me, ti e me madhe e grupit? Po. Po me e vogla, kush është? Me e vogla në mosh. Hajde dhe ti këtu. Me e pëqik mikrofonin, sepse gjeta në vina një zonjë këtu, që ka qënë në festival e Gjiro Kastrës, e edhe ti se du bëjmë të kalim në breze, edhe i qëndroni, afro zusha. Ka qënë në festival e Gjiro Kastrës në vitin... 68. 68, se kupto këj brezeri. Ma thuj, 1968. 1968. Kanë tim pa mu 17. Do të thënë, në atë kohë, as maestro s'ka qënë në plan për të gatuar. Ja, që ka të. Një sekund, pëshoj sekund, pëshoj sekund. Tani, që të ndodhi ty? Sa vjeç ishe ti në atë kohë? Sa marova të 7. Klas në 7. Dhe në për Gjirokastër, në për rrugë të Gjirokastër, si ishte atje? U knaqëm. Më falë pak, po kusht të pa ty atje që të ngriti peshë? Shopenberg. Shopenberg. E qa do dhove ti ga i? Dhëmi? Dhëmi në Floririt. Ka ngell nenje, tha, kërë ngriti. Kjo, jo, dhe gjo, dhe gjo. E rëtësish më është si dhe qovë që zonja ka qënë në festival Gjiro Kastrës 1968. Nuk e di unë, po duartë rëkitin kjo e do këshu nga zemra të tërta.
Kurse ti sa vjet që je? Jam 19. Në diskë shkuar akoma Gjirokastër apo ishe këtu? Ishe? Ishte ishe sefte për herë të parë? Po, për herë të parë. Urove ti që mbas kaq vitesh të vish televizion të tregosh se amura. Që do ndodhe kjo me ty? Besoj se po. Burreli e ka kalu klasën, e ka kombinu brezat ashtu si kërkon gura popullore. Pastaj do thoj kujtim, çfarë do thoj? Pastaj Valtaria është e bija e instrumentistit që i bën bilbilit, tikut. Po, diçka morën vesh. Se ti ke vajzën tjetër aty. E dim që ka familiaritet, e dim, dim. Çfarë do thoj? Çfarë do thoj? Shikoj nga kamera. Me thamë të drejtën. Po. Ne si Burrel. Ose si ta thosh si Mati. Si Mati? Nuk e përgjigjojmë këtë na japin pare, ose të na qoj, ne kemi një drejtor që se ka kushi. Por kë e ke, por kë drejtor e ke? E po zotin Sokol dhe Artani. Po jo me kemi, kemi, bravo, ja shumë mirë, me zemë. Ka, do të shkojmë se zbonë në festival ne për hirtë publikut. Faleminderit që erdhët, ne na knaqet shpirtin dhe realisht jeni të prekullueshëm gjithë. Ju kemi gjithë. Suksese dhe të kemi këtu dhe festivalet e tjera. Faleminderit. Bravo, bravo. Dhe në fakt ishe me valet të lirë grash, po do doja të pyesja pak 2-3 kuriozitete, ndoshta me zonjën Xhevrie mund të më zbuloj disa detaje. Çfarë karakteristika shkan vajzat matiane? Një vajzat matiane janë princesha, janë të bukurat edhe e si thot populli. E para e punës. E dyta janë të afta, janë vajzat që e përqenjë folklorin, e dur muzikën, mbështesin, më shumë janë me familje, se kemi 2-3 që janë me familjet e veta, edhe unë kam vajzën përse kam sot këtu, i mbështesin, e brez mas brezi është diçka e bukur që po e trashgojnë tek brezat e ri. Do me thanë, baba i tikut e ka trashgu ke tiku, tiku ke vajza, baba i Bernelit, i Merneli, ka trashguar fyllin e bilbilin, folklorin dhe Behari, Behari, është një maestro, por ka dhe Dejan këtu, që është një vajzë shumë e bukur dhe që e pëlqejnë shumë folklorin. Folklorin ndër breza në matë e ka pas tradit dhe e ka tradit. Trashgohet brez pas brez. Zysha, mund të bëjo një pyetje të stilit Ervin Kurti dhe përshëndesim mikun tonë se kemi këtu për arsye që... Ai do thoshte, çfarë arsye do me thënë do kishin goca tona që të zgjidhin një çun nga matë? Dhe ishin privilegjuar ato goca që do zgjidhin një çun nga mati. Pse? Sepse matianët janë trima, janë bujar, janë petrita, si të gjyshja ime. U bo kurioze sarë, u bo kurioze sarë. Kanë gjithë shka që i duhet. Jo, ka akoma sarë, po ndërko Armela është drejtuar për një... Jo për një qunë atë janë, për një borë atë janë. Ka një pyet janë dhe nga fundi të avullinës. Sepse me që jemi të këngët e matit, mua më ka bërë përshtypje kohë të fundi, që në klabit e natës është bërë një ndërturje e këngëve muzika tradicionale dhe moderne. Kam qënë më rëmë një disotekë dhe kam të gjuar një këngë të matjane. Unë në fakt dojë të djarë e historisë që fshilë pas se këngë, dhe pëse një djallë të të martohet me një vajzë Cuc Matjane. Cila ato, cila është kënga, cila ne kujtoni këngën neve që... Cuc Matjane. Si bën ajo? Do të këndoj pas të këndoj maestro. Dhe këndoj maestro? Po, do të këndoj maestro. Ne pas keni lënë surprizë. Do, më vjen mirë që edhe në klabe po bëhet trend kjo puna e këngëve. Jo vetëm Matjane, po e popullore, ti pas ke qenë me fat që pas ke qenë luk të natë, që pas ke qenë kjo pjesë të këtyre. Por, duhet bësh nuse në matë që ta kuptojsh se sa të mirë janë dhe djemë, kështu që... Dhe me ishë një valle grashë ndoshëm, është momentit të ndjekim tani një valle dyshe, brezash matjane. Thank you.
Ahmet, kjo është atmosfera. Ne jemi në fund të pjesës parë burës populore. Ju që ndroni me ne. Unë do t'ju marr pak hapësirë, që t'jap disa këshilla të rëndësishme nga ekonomia dhe veçanërisht ndoshta për brezin e ri që na ndjek në burra populore, për t'i dhënë disa rekomandime tona të vëra. Me hyrje në vitin e 11 në Shqipëri dhe me eksperiencën 40 vjeçare në Greqi, Hellenic Hair Academy ju mirëpret për sezonin e ri të regjistrimeve gati për një brez të ri profesionistësh. Gjithmonë një hap me kohën, duke ju ofruar programet profesionale si parukëri e përgjithshme avancuar, estetike përgjithshme avancuar, berberi, thonjë teknik, trajtime të fytyrës, masazheri, vetulla, microblading, qerpik 3D e të tjerë. Ju jepet mundësia të mësuari teorikisht, por edhe të praktikuari, duke ju formuar në profesionistët e të ardhmes. Ne ju ofrojmë një vizion me anë të seminarve brenda dhe jashtë shtetit, ku ndërthuren sekretet e këtij profesioni, por edhe teknikat më të reja dhe bashkohore në bashkëpunim me kompanitë huaja për krahase të lidhura me këtë profesion. Përmendim këtu kompaninë Yellow Rose Cosmetics, e përfaqësuar nga ne për ju tashmë 3 vite në tregun shqiptar. Kompania e cila së fundmi mori çmimin Gold për cilësinë e produkteve. Jemi krenar për studentët në të gjithë botën që punojnë e njihen me një dokumentacion të rregullt internacional, duke zgjeruar e forcuar kështu rrënjët e forta që kemi hedhur në këtë profesion. Bëu pjesë e familjes Hellenic Unique Hair Academy. E ardhmja është në duart tuaja. Merreni. Qëndroni me gurra popullore, rikthehemi vetëm pas pak, shkojmë në publicitet. Gjevria është fajtoria. Se, ti nuk di tekstin. Ti nuk di tekstin. Ja çfarë bën xhelozia artistike. Vazhdojnë sulmet. Jo, ne që jemi këtu dhe ne që është vendi fal kujtim dhe Artan. Sokol dhe Etani. Është vendi ku këtu skenaret transformohen. Ka mundësi të ma bësh që tani replikën me që jenë këmë? Po. Mos lëviz, maestro. Mikrofoni këtu. Hajde. Atë bëhu gati. Kjo është jashtë do skenari. Ne vina t'je di se si e këtu. Do të këndojmë Kalle Malin Marton Nana Djalin. Sepse si do të sfidoj unë ty? Ti e ke shtruar, unë e kam aheng. Ku e kam atë bilbilin fantastik? Mos haro publiku në rete. Ja, gati. Ma e tre unë bifare. Tre, cuatro. Thank you.
dhe një fjalë. O, prisë nga programi zonja. Vërtitë për ditë do dalësh me vend. Vërtitë për ditë do dalësh me vend. Ke hapur luftë të madhe Manush me këta të dy. Rivaliteti artistik 2023-2024. Ej, Los Maestro, reatoj 52, mirë se erdhë. Jemi gjithmonë në Kurën Popullore. Ne vina vendos qik regull në këtë familje. Jo, unë tani... Unë ka frisë për shturet me këta kanamaj që ke marrë të. Nuk di nëse do vendos regull, apo do e të shregulloj më shumë akoma ata volinën, se me Sarën, po diskutonim që lam pak pa përmëndur, disa kuriozitete që lidhesh me valen që ndoshim në fund të pjesës së parë. Tani, jemi që jemi, ne pam që të valet të bukra, kërcimet të bukra, se do mos unë njeru knaj që aj shumë me këtë zonën sot. Unë jam kërcimtare edhe jam më shumë të modernet fakt, po sa më shumë jam pjesë e Gurës Popullore, aq më shumë e dua valet popullore. Dëgjoj, ti je kërcimtare, do bësh video të dua, por nëse ti je apo jo kërcimtare, ti do kalosh provën e nonës. Ja ku është pastaj, pastaj. Këtë do kërkoja, dua të më mësoni një kërcim tani, pastaj kemi provë. Qa do pyesje? Qa do shetë pyesje? Kurse zonjën Xhevrie dhe ata pyesja, ju keni kënduar shumë për publikun që ju do dhe jam shumë kurioze nga ana familjare, do më thënë, si janë djerë ata, emocionet që kanë përjetuar, keni ndo një histori që mund të ndani me ne që ka lidhje me familjen, me fëmijët, me bashortin, që ju kanë gjelur në mëndje gjithmonë. Bravo, Sara. Faleminderit, Sara. Unë që e vogël, më ka pëlqyer kënga, edhe muzikale dhe muzika popullore, por më shumë anoj tek muzika popullore. Dhe një mbështetje e madhe kanë qenë prindrit e mi. Në atë kohë, se unë jam në një moshë goxha të madhe, në atë kohë ato bënë një sakrificë për të mësi e mua, sa fshati ku jetoja unë me qendrë, me burrelin, ishte të pak në tre orë në këmë. Si që e të fshati? Fshati im që e të Macokull. Dhe i përshëndesh gjithë Macokullin dhe gjithë. Vinë nga Macokulli, po. Të me thonë, gjithë më rikëm pas mbështetje, më kanë mbështetur, këngën e pare kam kënduar në klasë të gjashtë, një ninull nga profesori Dashur Sheftjet Mera, ishte dhe profesorim, po është dhe kompozitor, një ninull a kapela, pa shoqërim, në një festival që më rashmim të parë, dhe pas taj... Si bënde, si bënde ninull, po Sara, 6 orë bënde, i logarite, 3 orë për qëku, 3 për taj. E di se edhe babi më tregon ato historit e vita, se babi im verjor ato historit e vita mi tregon. Dhe gjojë një nanullën, vetëm u kujdes më zëri gjumi. O i lule lulet për kunë nana, o ti murit që u bafshë si hana, gjumi amelo e ho me recu të në. Këtë e mështë të të një gjumi, po mua më shkoj buza vesh më vesh. Dare, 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 se s'kam baruar akoma. Nësa kisha për djalin, e kjo ishte për gocën. Po për këtë shkullu se Xhevrie, se oke, dim që partnerët, me thëndë të drejtën, burat shqiptarë nuk janë shumë ardashës, kure kanë grunë artiste. Jo, është e kondërta, bashkërti im nuk jetën më, ndjes pastë, por ishte mjekës të maturlok dhe ne kuptoheshim shumë mirë. Dhe në asë një festival nuk më ka ndaluar, për kundër asnjë më mbështese, më mban të shmijë, kur kam shkuar në Gjirokastra, jam shumë mirë njose, familjes time, vjerës, edhe ajo si jetën më, por unë jam shumë mirë njose, se më mban të fëmijë dhe unë gjithmonë shkuar në festival. Dhe bashkërti më kam bështetur shumë. Familja ku kam lindur po, po dhe ku kam ardhur nose, po. Unë e ushtroj zënatin sepse jam sose, jam në një shkollë në vjeçare në Burrel, kam filluar në Macokull, pastaj aty, dhe kam një grup fantastik të shkollës time. Që do në e sjedhësh, se në faqë do në e sjedhë njerë në të... Me kur, me këngëtar, me valtare dhe me valtar. I kam të gjitha dhe, shqyqyr zotit, i kemi të rashguar, kam dhe vajzat tu që i kam pas në zënëse, dhe besoj se brez mas brez du të rashgojmë të punë. Dhe kemi njësur në fakt një rukëti mes kujtimesh, ndjenjash, dëshuriet madhe për kulturën dhe traditën dhe përqimin brez pas brezit. Dhe në fakt nëse flasim për Gurën e Matit dhe të Burrelit, pa diskutimi jam e bindu që një dëshire madhe të gjithve ne do t'ishte që këtu pra nesh të ndodhej edhe Feride Kurti. Legjenda e këngës Matjane. Ajo ishte e para grua e cila guxoi të këndon të këngën Matjane së bashku me burrat. Duke bërë kështu zëri i vajzës artiste, zëri nënës artiste dhe gruas artiste. Zëri sa ishte në fakt ajo që i dha jetë muzikës Matjane, këngës Matjane dhe u bë më pas një zë aqë i fuqishëm sa që nuk është ndalur për para as edhe një fatkeqësie, madje edhe në ditën kur gjysma e saj u nda nga jeta.
Për fat keq, Ferida Kurti është ndarë nga jeta në moshën 87 vjeçare, në korrik të këti viti, ndaj një duratorkite shumë e madhe, shkon vetëm për emrin e saj, Ferida Kurti. Unë, si gjerisht u preka, pasi Feridja ka qenë halla ime, edhe kras Feridës ka këndu dhe një hal tjetër e imja, e cila për arsye familjare ka dalë shpet nga skena dhe kënga që këndoj maestro, më ka zonë Maraku me një cusmat, janë është e halës tjetër. Wow! Verës. Naturisht që ne ndjemi krenarë, dhe më thonë, familia, në gjithdo këzim familjarë ajo do t'ishte në epicender të këngve, kryesisht, por unë do desha të sjellë në vëmendje pak edhe ata që e morën dhe e vendosën në skenë Feriden. Duhet të theksoj këtu që ishte Skënder Frashëri, një kompozitor që vinte nga Tirana, dhe në 1959 a erdhi në Burrel dhe ka ndëjtur aty rreth 3 vite ose diçka më tepër. Dhe shumica e këtyre këngëve të moderume, që nuk janë tipike folklorike, por janë me instrumentat të moderum, janë kryesisht kontributi i Skënder Frashërit. Më pas, në mesin e viteve 60, erdhi Munir Shehu. Dhe Munir Shehu ishte ai që e formëzoi orkestrinën e Matit, atë prezencën e parë si orkestrinë, sepse normalisht instrumentistët ishin, grupoheshin, por nuk ishin të harmonizuar, mjeshtrat mund të kupten, mund të shpjegojnë më mirë, si pas instrumentave, dhe ai në atë vitin e largët, si përmendi edhe Valtarja, 1968, që një orkestrinë të kompletuar me gjithë instrumentat tipik të krahinës së Matit, në Gjirokastrë, në festivalin folklorik Gjirokastrës. Më pas, me Feriden edhe me gjitha këngëtarët e tjera, më mrapa që erdhen, ka punuar i madhi Naim Gjoshi. Është ai muzikanti i madh që e njohim gjithë me ato këngët lapidare që janë për Adem Jasharin e për shumë figura të tjera të shquara. Trimat e Trevës. Po, po. Kështu që muzika e Feridja ishte një zë i papërsëritshëm. Masa ajo e kishte normalisht e kishte të lindur, sepse deri në fund jetës saj e ka vujtur dhe nga astma, po askush s'e ka marrë vesh dhe nuk është bë pengesë, si duket laringu i asaj të ishte i lindur pikërisht për këtë lloj këngësh. Ne destinuar. Bravo, Tano, bravo, Nina, se realisht kjo fundi dur që neve duhet t'i kujtojmë se s'bën këto emrat më dhenjë që ka lënë gjurmët, jo vetëm se kjo është një pasurin fakt që i ka lënë kufit e Burrelit. Këto janë realisht folklori i mirëfillit shqiptar. Dhe ne mund të ecim çikë muzikë, pastaj unë do pyesi çikë Kolin për ca gjëra për valle, se zbulova këtu nga një bisedë që pata me një nga çunat këtu, që një nga vallet e Burrelit në festival Gjirokastrës, kur e ka pa Besim Zekthi, ka qenë çdo gjë bëhet, por kjo është valle shumë e vështirë për t'u bë dhe për t'u bë nga ne tjerët. Atë vetëm ju Burrelsit mund ta bëni. Pastaj do na thuash çikë. Do të shkojmë me një instrumentale nga orkestrina popullore e Matit. E ndjekim bashkë.
Bravo, bravo. Qa ishte kjo më, qështë kjo më, që, or profesor, të kam e ojë bukitë një. Kemi hyrë në ekspertizën e profesorit. Pse ta bënë kjo mishin kongër, ka shpjegim shkencor? Unë do thosha dy fjalë për këto formacion, ka i të bukur. Këtu ka një tingëllim jashtëzakonisht profesional. Të gjitha instrumentat janë të inkuadruar shumë natyrshëm. Dhe kjo bën atë që aftësitë e këtyre të prezantohen shumë densisht. Sidomos, duat veçoj atë djalin me fyll, i cili është mjeshtër dhe mjeshtri i madh. Si quhet ai? Beharneli. Të lumë suksese. Në fakt, ne do u dalim që parë tek, në mori mundje në zëri pyllit, po ke Beharin në ranë sytë që në hapit e emisionit, tek melodia dhe te virtuoziteti i ti. Shumë teknik. E kur të pyta, a ka shpjegim shkenca, kur shova të dajrës, që s'ka lidhje fare me shkencën, them, pse kjo muzika kalon shkencës, këtë gjithë kisha unë. Dhe me thënë, pse a i futet në momentin e dur? Pam. Bëj pam. Tani do bëjmë një provë vogël që ta kaloj edhe goca jonë. Do provën Sara. Tani dhe ishte këto shot për të. Me taka, s'ka gjë, ose hiçi, nuk e di si më rast. Ta bëj ta vij ti taka. Po të vi. Në rast se dhe Sara kalon provën, unë do doja që ky grup i drejtuar nga Artani, nga ty dhe nga mua bashkëpresorin, një udhim në Londër të organizoj unë. Kujdesi e pjesë e grupit. Maestro, vetë një gjë. Maestro, gjitho paketë që do marri, do e ndaj me ne 50-50. Bravo. A i zëtojt. Tani, do shojmë se si Sara merë leksionet e para të valë, se mba vëndë që ajo mban vetëm për valtare. Që të bëhet valtare ajo... Valë e grazë. Një sekundë. Që të bëhet valtare ajo, qa duhet të bëj? Folk duke mua? Nga që dhe të përnoj, a një haj një maqë e bukë. Qa do pojnë? Tu edhe njërë fort? Maqë e bukë. Do haj një maqë e bukë. Kështë, mos e arom, mësoj të një, mësoj. Vale e plak. Sara, hajde ikim për Londër shpirti. Hajde më zotë trik të hajde. Kemi më fund, këtu ka lovë shë një. Hajde më zotë trik të hajde për Londër. Hajde të qëtëson i tani. Lovë shë në kromë dhe tje nësot e dritë sot. Je mrekullueshme. Ne vira kape që situatë. Manush, unë tani do ju preskoj pak të gjithve me ujnë bora, që e keni të vendosur të gjithë para në tavolinë, se kështu i presim misht me ujnë më të mirë për shëndetin të e gëzuar, profesor, sepse është uj bora që buron nga Maja Malit të të mori, që është gjithmonë imbuluar me borë, prej andi ka ardër dhe këmri bukur bora. Me gjitha të duhet të dini që kur pini uj natural me të gjitha parametrat të cilësis maksimale, përvec e profitime me në shëndet që largoni këto virozat së mundet e rëpaseshme, kujdesin për lëkurën, një shkëllqin lëkura, flokët, mjë shënja juaj në maksimum, kështu që e dini zjedhen tuaj tashmë,
Uj, bora. Water bora. Water bora, si që thot maestro. Ne e atomi në tavolinën tonë. Ne, jo, do në thot tani nëse e kanoj. Në sokoli. Në sokoli. Pa tjede, unë jam koreograf profesion Manush. Po. Që duke që jam koreograf profesion, ajo e ka meritu tjetë pjesë ansambli tonë. Për një londet, tani të prejtë vetëm biletat. Dhe gjo, grupin e Londres e vendosë bashkëpëtoria e jene jeta, që unë i gjitha ty materiale personale dhe mos kujtoj që shaka kjo i Londres, pse po ta them të? Kur folam, në vetëm ne edhim Instagram, grupi filam, kur folam që sot do kishim grupin e Burrellit, është qarë Instagrami, Facebooku, me qytetarë bashkoma stan që janë Londres, dhe unë do doja nga kjo tryez modeste dhe nga kjo grup madhështor, ti përshëndesim gjithë bashkëndetarë ata, si të mos të atë Londres që në ndjekin, dhe në shëqërin e Top Channel dhe ti bëhet jetë atje, Më e bukur. Garancia është e plot për një arsye, sepse kjo orkestrin ka dy tituj shumë të veçantë. Mban titullin Krenaria e Qytetit, me vendim të qilit bashkjak. Një do të ka dhe titullin Mjeshtër e Madhe nga Presidenti Republikës. Kështu që është fituese dhe është laureate gjithë festivaleve gjirokase, për vetëm këti viti, i cili kishte pa të shmime, dhe gjitha festivalet ka qenë të shmime të parë. Kështu që prandaj nuk do zhgënjesh me këtë orkestër. Ose po Leon, doja vetëm një fjalë, fal Nesi se jura para kohë, se çfarë ne vallën e lam e kaluam pak rishtazi. Po, ne patëm tre vallë. Na thuaj më shumë për virtuozitetin e vallës. Po, ne dham tre vallë, ato janë vallë dyshe burrash, por që shoqërohen, domethënë nga breza, sepse ju i patë që mosha e tyre është goxha e ndryshme. Vallja e parë, ose ne në zonën tonë, ose siç i themi në folklor, i themi kajde, nuk i themi vallë dyshe, po i themi kajdja e parë, kajdja e dytë, ose kajdja e Sokolit, ose e Manushit, apo mund kishte edhe nga këto. Ndërsa vallja e parë, e cila u ekzekutua nga Xhemali, një nga instrument nga valltarët tonë më të mirë, është vallja e Zybekshe. Në fakt, valltari më i vjetër i cili e ka kërcyer ato dhe që nuk jeton më dhe na e ka trashëguar edhe ne, dhe ne marrim shumë nga motive dhe nga karakteristika që janë Zyberceni, i cili kur e thirrin në ansambël, në ansamblin shtetëror këngëve dhe të vallëve, asnjëherë nuk e bën të njësoj dhe ata koreografët u habiçin. Por na e bën edhe njëherë siç e bëre dje. Ai e bën të kundërtën, por në fakt nuk është valla e Zyberit, sipas profesorit edhe Ramadan Sokolit, por edhe profesorit Skënder Selimi që na e ka thënë në akademi, rrjedh qysh në kohën e Turqisë, sepse në atë kohë të rit i merrnin për të çuar Nizam ose Zeybek. Dhe ata të cilët nuk ju përgjigjin kësaj thirrje kërceni dhe ngeli valle Zybekshe dhe ata nuk shkonin atje dhe kërcenin i lenin si pjesë artistash dhe ishte këtë gjaja interesante. Unë, Manush, si kurioza grupit që jam, kisha një kuriozitet shumë të madh për zotin Artan, nga zoti Artan, më sakt, për das matematit. Dare, ti është burnesh ti e pyet këtu afër, jo atje në distancë. Burnesh jam unë. Se ja ke marr hovin të çuar. Zëri ka një çik zëri më nëse po dëgjon. Po i ka zëri të fortë. Po po me atë çunin e. Po po. Sa do të pyesë Artan? Zoti Artan. Po. Kisha kuriozitet, a keni ndonjë rit nga das matematik që nuk na i tregoni, po i mbani brenda në mat? Në përgjithësi, rituali i dasmës është i ngjashëm në shumë krahina tona, është ajo përcaktimi i krushve që do hikin, këndimi se si përcillen krushit, gjatë rrugës kur ndalen, në kohën kur ata shkojnë për të marrë nusen, rituali për daljen, pak a shumë, nuk ka shumë dalime. Se që kam dëgjuar unë që dhëndri, kur shkojnë për të marrë nusen, shti në qifte, në pistolet. Pra ne pësem, që ajo ka qenë karakteristikë në shumë krajinat Shqipëris, veriore, në është edhe një jukë që do shtinin me push. E kuptoj kur shkoni me marnusën dhe kur të afroheshin afër shtëpis prap do qëlloj me push për dhënë shenjën. Kur vinte nusja, ishte aspekt të mëror, fest, gëzim. Kur vinte nusja do të amulonin me qilima, me sigjat dhe që mos të shihej për mësysh. Një djali vogël do të afusnin po shkallit disa herë me qëllim që nusja të lindi një djali pasardhës, në është në këpusën e saj, a i do merte një monedh, një lek. Kështu që janë rituale që paka shumë gjajnë, dhe kur shohim në festivale, kur shohim në festivale, ritual dasme, po themi i matit, ose i dibrës, i mirditës, në është mund të ketë pak ndryshim për arsye fetare, po janë paka shumë një lloj. Po nga dasma juaj, ju kanë ngelur ndonjë peng që se keni Ne nuk i kemi kryu ato, unë jam martu në 96-ën, kështu që kemi qenë një periud pak... Që armët ishin, do ishin armët, do pjesë armët ishin. Armët përmbushëshin atë kohë, se shpërthyn në 97-ën.
Po unë jashtë humorit desha të sjellë në kujtesë pak një fshat që është quajtur nga etnografët edhe si ishull etnografik, që është fshati Guri i Bardhë. Guri i Bardhë është vetëm pak kilometra këtu pas Murrizës, malit Murrizës. Është fshati më jugor i krainës së Matit, që ka një folklor shumë të pasur dhe meqense ishim të dasmat, ka me shumicë këngët e dasmës, sepse ato vallet i kanë të kënduara. Ndryshe nga pjesa tjetër e krainës, ato vallet që pamë ne quajmë vallet të lira, ato të grave, sepse ato kërcejnë pa një koreografi. Ndërsa vallet e Gurit Bardhë ato kapen dorë për dorë, edhe formojnë një gjysë rrethi, edhe të gjitha vallet duhet këndohen. Edhe kështu që ato ka një larmi të madhe të këngëve të dasmës, të cilat në të cilat janë bazuar shumë historia, një gjarje të ndryshme. Po, po, normalisht i këndohet dhëndrit, i këndohet nuses, i këndohet raportit me familjarë. Këndofshin gjithë jetën moj nansi. Edhe unë... Gjoj mirë, Sara, gjoj, gjoj se prandaj pyeta. Nansi dhe gjoj, bërë në fond nansi. Me këtë rast dhe shasjen vëmendje edhe një kontribut tjetër familjarë, da një mëra që të mburën pak. Babaj im ka qenë një studiues i sferave të trashgjimisë, qofë në arkeologi, etnologi, gjusi, edhe së fundi është edhe kjo e folklorit. Kjo është një përmledhje që ai gjatë punës ti i ka përmledhur rreth viteve 60-70 dhe ka pas dërguar në institutin e folklorit. Pra, folklor nga Mati, këtu janë këngët të cilat profesori Agron Xhagolli më kanë ndihmuar për t'i sistemuar dhe kur ishim të ajo pjesa që sa ndikime kanë nga krahina tjera ose dallushmëria, unë desha sjell në kujtesë një thënie këtu të babait tim, që thotë këngën ashtu si ujin mos e kërkon në burim, pasi ai rrjedh në shtratin e tij dhe shtekton. Shtekton, si më thonë, edhe e humbet origjinën e burimit. Dhe ne te ky libër ka shumë këngë që këndohen jo vetëm në Mat, ne mendojmë që ka edhe këngë të Matit që ne e ka marrë Shqipëria e Mesme ose krajina të tjera, por ka edhe këngë të krajinave të tjera deri në Puk, në Kosovë. Që që të dhe shatë janëzuroj Manushit. Ja, kërë kërë ato, e dhja që do ishte pak... Ajde, ajde, nasi. Afro një që gjithë tu, afro ma e strëktu sepse. Ne do donim që ta mbyllim sot me këtë biset ka i të këndshme, po të gjëme, dhe di që ka të fundit tjetë. Me që ishëm të këdasmat, vlem të mbyllim... Ta falenderojmë, po ta falenderojmë tani dhe gjithë grupin e burinjës të kene, në vina që apëthojë që... Ta mbyllim me një potpuri, dasma shmatjane, me që ishëm pikërisht të kjo atmosferë, kështu që shkojmë me një kolaj. Shku që dhe ne falenderojmë me këtë rast burelin, shiojmë kolajin... Grupi Matit. Sokolin pa tjetër nuk diskutohet, zyshën ton, dhe gurë popullore ju pret gjithmonë javës tjetër, po më përpara shijoni deri në fund se festa nuk ka të sosur. Nancy zërës e të martuam shpirt.